Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit Kanal 3, po japim lajmet e orës 19. Sot në lajme, ndër të tjerash, do të ndiqni. Te kalohet problemi me kualitetin e ujit në Zhuk. Ndihmë sociale pranojnë 728 fitëzues. Në Dibër, kryesisht të respektohet ligji antiduhan. Fillojmë gjërësisht me lajmet që kemi përgatitur për këtë edicion qendror informativ. Para disa ditëve, institucionet kompetente kanë regjistruar probleme me kualitetin e furnizimit me ujë në disa fshatra të komunës Qendër Zhuk. Në një deklaratë dhënë nëpër televizionin ton Kanal 3, përfaqësuesit e Entit për Shëndet Publik informuan se kualiteti i ujit për shkak të mos klorimit nuk i plotëson kushtet për pije, por në një informatë që morën sot, po nga ky inin, por edhe nga ndërmarrja kale, uji ka filluar që të klorohet. Sipas informatës më të re të Entit për Shëndet Publik në Ohër, ka filluar realizimi i klorimit në ujësillsin e Zhupës dhe faktikisht problemi është e kaluar. Udhëheqësja e sektorit për ujëra pranë Entit në fjalë, dr. Lidia Simonoska, sot na deklaroi se problemi është e kaluar. Ajo tha se ka patur një bisedë telefonike me përfaqësuesit të ndërmarrjes komunale kale në qendër Zhup, nga ku është informuar për fillimin e klorimit. Simonoska shtoi se për problemin që ka ndodhur me mos klorimin, pa tjetër është dashur nga kjo ndërmarje të informohet popullata, ku ka patur probleme me kualitetin e ujit për pije. Pas informatave që u publikuan në televizionin Kanal 3 në lidhje me kualitetin të ujit në qendër Zhup, me njëherë janë ndërmarë aktivitete për klorimin e ujit. Drejtori i ndërmarrjes komunale publike Kale Ylberi Seni ka deklaruar se qëndron fakti se për shkak të një rufeje para disa kohësh është gjegur tërësisht sistemi klorimi i ujit të rezervuarit kryesor. Po sipas tij, tani problemi nuk ekziston me që është siguruar pompë re, për shkak ka edhe dokumentacion. Drejtori i Kales shton se tani nuk ka problemi me ujin, me që ka klorim adekuat. Ndërmarrja komunale Kale menaxhon me dy ujësillsi që funksionojnë në komunën Qendër Zhup, edhe ato ujësillsin rajonal Roso Kura e Mollniçani Qendër Zhup dhe ujësillsin nga burimet e malit Luqisht. Në komuna Dibër dhe Qendër Zhup, aktualisht numri i familjeve të cilët marrin ndihmë sociale është 728 shfitëzues. Këtë e pohojnë në përfaqësuesit të qendrës për punë sociale në Dibër. Në këtë institucion, pagesën e fundit u bë me rritjen prej 10%. Po në këtë institucion theksojnë se aktualisht 99 persona marrin ndihmë të rregullt materiale, kurse numri i personave të cilët shfitëzojnë të drejtën të ndihmës nga persona të tjerë në të dy komunat është 132 shfitëzues. Sipas drejtorit të qendrës për punë sociale në Dibër, Nazir Beqiri, 12 persona marrin mjete materiale si persona të invalidëve civil të luftës. Në qendrën për punë sociale në Dibër, na informuan se të gjithë këta të drejta sociale paguhen në kohë dhe pa probleme. Në komuna Dibër dhe qendrën Zhup, kryesisht respektohet ligji antiduhan. Këtë e theksojnë dhe përfaqësuesit e institucioneve kompetente të cilët veprojnë në Dibër. Të dhënat oficiale të inspektoriatit për treg në Dibër thonë se subjektet juridike që merren me shërbime dhe hotelieri respektojnë ligjin kundër duhan pirjes. Në bisedën që patëm me inspektorin e tregut, shtetëror Rifat Dede, u informuam se kontrollat në objektet në fjalë realizohen në kontinuitet dhe efektet janë pozitive. Zotri Dede, ju lutem na tregoni diçka gjatë kontrollave në për hotelieri, a keni vërejtur pa rregullsi me pirjen e duhanit? Si vjet, e saktë është që edhe kemi konstatuar edhe sankcione, edhe me mbilje të objekteve, për shembo, kemi pas di raste, një e kam bo kolegët e strugës, një e kam bo, edhe objektet ato që jenë subjekte juridikë,
të kategorisë të lartë kanë 15 ditë mbilja objektit të shkëta. Kurse këto që janë persona fizik me firmë më të ulët, ato e kanë 7 ditë. Kështu që në fatin për 8 ditë ashtu nuk kanë bërë pagesën, se pagesa nuk varet me mbiljen e objektit, mbilja e objektit bëhet në mënyrë të pa vendosur. Ska lidhje a e punë pagesën ajo. Ndalesa e mbilja e objektit ligji ashtu vepron, thotë duhet të mbillet objekti. Edhe në këto raste është mbill objekti. Kështu që ajo ndikon pak. Sidomos tash në këtë sezon nuk kemi neve, fillon të përdorem terasat e bafshet publike edhe... Po, Vera, është me preferuar për duar... Nuk kemi probleme të ati loj. Si vlerësoni ju gjatë kontrolave, që nga ardhja e ligjit në fuqi të duan pirësve që të mos pjetë në vende të mbillura, a ka ndonjë ulje të këti numri, apo vazhdon? Si rast kështu konkret, në përgjithësi mund të thomi si përmisohet gjendja. Veç edukohen qytetarët graduale, vetë ditësohen, edhe nga kontrollat e, se të tani jenë të gjithë inspekcionet të detyruar, edhe policia, jenë të autorizuar që të marrin ndëshkime ndaj atyre që pije duhon. Nuk jemi vetëm ne si inspektor të tregut, të autorizum, tash jenë edhe ato të autorizum. Ne nuk kemi pas ashtu raste, edhe kur shkojmë në kontrollat e përbashkëta, nuk kemi, sidomos për pirjet e duanit, orarin e punës, ne nuk kemi pas problem. Në vendet e vogla është ma letë kjo lloj kontrolli. Ka përmirësime, nuk është gjendja si më përpara. Edhe plus sa na shohin ne që dalim në teren, më njëherë diktohet ajo që nuk pihet. Kur larguhemi ne ndoshta pihet. Kjo është. Duhet të theksoj se përveç inspektorit të tregut, tani më ndryshimin të ligjit kontrollat po realizojnë edhe nga inspektoria të tjerë si dhe përfaqësues të MPB-s. Dasma tradicionale e Kalishniku si vjet po e realizon edicionin e 42 me radhë. Organizatorët thonë se janë ndërmarrë të gjithë përgatitjet për të realizuar këtë manifestim kulturor, ku vjen në shprehje tradita e dasmave maqedonase. Dasma fillon nesër mbrëma në fshatin Galiçnik dhe përfundon pas nesër, thot udhëheqi i këtij aktiviteti përndryshe përfaqësuesi i bashkësisë lokale Mitre Haxhieski. Sipas tij, pritet pjesëmarrja mbi 10.000 vizitorëve, kurse çifti i ri Filip Belçep dhe Biljana Gegoska kanë deklaruar se janë të jetë kënaqur se janë të përzgjedhur për çift të kësaj dasme. Vazhdojmë me lajmet nga vendi. Edhe më tej presim që ekonomia e Maqedonisë këtë vit të ketë rritje dhe ajo të jetë një prej më të lartave në Evropë. Projeksione që i kemi dhe të cilat korespondojnë me një numër të madh të institucioneve financiare tregojnë vetëm korrigjim të vogël, por as parafërsisht nuk bëhet fjalë për atë se nuk do të kemi rritje. Këtë e theksoi zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Vladimir Peshevski pas promovimit të sotëm të kadastrit ekonomik, duke ju përgjigjur pyetjes së gazetarëve se si e interpretoni vlerësimin e eurokomisarit Johannes Hahn, i cili në intervistë për Radio Europa e Lirë tha se rritja ekonomike në Maqedoni nga 4% të pritura momentalisht është 0%. Si pas Peshevskit, Han ndoshta nuk ka disponuar me të dhënat më të sakta në këtë moment. Lidhur me informatën se 30 vendime të investitorëve të huaj janë lënë në qetësi, Peshevski theksoi se këtë vit prej që të jetë rekord pas numrit të investimeve të reja të huaja të publikuara. Zoran Zaev dhe LSDM-ja i bëjnë dëm të drejtë për drejtë ekonomisë, kështu konstatoi edhe FMN-ja dhe zvogloi projeksionin për rritje të planifikuar të Maqedonisë për këtë vit prej 3.8% në 3.4%. Kështu theksoi kryeministri Nikola Gruevski në përgjigjen e pyetjes pas lëshimit në përdorim të fushës së dytë të tenisit në FSH Koçoraçin në komunën Petrovec. Atë që e pash nga raporti FMN-s, vërejtja kryesore është se janë rritur rrogat e policave. Megjithatë është theksuar se me klimat të përmirësuar të biznesit nga ana e qeverisë janë mundësuar më shumë investime, hapje të shumë vendeve të reja të punës dhe rritje të eksportit. Gjithashtu është theksuar se kriza politike ndikon në ekonomi dhe nga këto shkaqe projeksioni FMN-s është zvogluar prej 3.8%
në 3.4% për këtë vit, tha Grueski, duke shtuar se FMN-ja veç më konstaton atë që e bën Zoran Zaev dhe LSDM-ja ndikon në ekonomi, kështu që nuk do të ketë një rritje të tillë siç pritet paraprakisht. BDI-ja vazhdon të shpresoj të suksesi i bisedimeve, pavarësisht se ato u shpallon të dështuara nga opozita një ditë më parë. Në pyetjen e televizionit Alsat, se cili do të jetë qëndrimi i BDI-s pas dështimit të bisedimeve, Musa Xhaferi tha se BDI-ja është në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë faktorët dhe vlerëson se partit ka në përgjësi për të zgjidhur krizën. Në fakt së pari në parim dialogu pavarësisht vërtësive do të vazhdojë, ajo është të përgjësi e subjekteve kryesore, nuk mund të lihet vendi në një kaos sepse kam përgjësi si partit qofshin në opozita, ashtu edhe në opozita. BDI-ja është në vazhdimësi në konsultime në organet e veta dhe me të tjerët, duke përfshirë edhe faktorin ndërkombëtar që të gjendet një zgjidhje, një marrëveshje kornizë për këtë situatë që vendi të dalë nga kjo krizë që ka disa muaj, që veç ka filluar, deklaroi Musa Xhaferi, zëvendës kryeministër. Gjatë takimit me ambasadorin e Norvegjis Kamzvak, kryetari BDI-s Ahmeti vlerësoi se përgjësia e dy liderëve maqedonase është shumë e madhe dhe të gjithë qytetarët presin që ata të tejkalojnë dallimet e tyre sa më shpejt në mënyrë që vendi të dalë nga kriza dhe të ecë përpara me reformat. Artan Grubi nga BDI ka thënë se raporti i Pribes ka dalë edhe nga marrëveshja politike dy qeshorit të arritur nga ana e katër liderëve politik. Në planin aksionar të qeverisë, mes tjerash me propozim të Bashkimit Demokratik për Integrim, janë përfshirë edhe çështjet të marrëveshjes së Ohrit, marrëdhënie ndërkombëtare dhe eurointegrimet. Në mesin e çështjeve të marrëveshjes së Ohrit dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, janë përdorimi i gjuhës zyrtare, pajtimi, risocializimi i pjesëtarëve të konfliktit të 2001-shit, konsensualiteti, përfaqësimi i drejtë, simbolet kombëtare, zhvillimi rajonal i balansuar, buxhet fair dhe i drejtë, marrëveshja në 29 majt ndërmjet VMRO-DPMNE-s dhe BDI-s, masat për ndërtimin e besimit, kanali dytë në gjuhën shqipe do të punojë 24 orë dhe ndarja e tre pozitave kyçe në shtet në mënyrë proporcionale me rotacion. Presidentin, kryetarin e parlamentit dhe kryeministrin, tha Grubi. BDI ka kërkuar edhe përfshirjen e marrëdhënieve ndërqinjësore me Kosovën, Shqipërinë, Bullgarinë dhe Greqinë, duke përfshirë edhe çështjen e emrit. Këto ishin lajmet nga vendi, ndërsa në vazhdim vijojnë lajmet nga skena botërore dhe rajonale. Vendet antare të Bashkimit Evropian nuk ja dolën që të arrin marrëveshje për të kalimin e krizës me emigrantët ilegal, me rast Brukseli e caktoi 20 korikun si afati përfundimtar për gjetjen e mënyrave për risistemimin e azil kërkuesve, të cilët për momentin ndodhen në Itali dhe Greqi. Arritëm progres, por akoma nuk kemi marrëveshje, deklaroi Eurokomisari për Integrim Dimitris Avramopoulos pas takimit të mbrojtshëm të ministrave të punëve të mbrojtshme të vendeve antare të Bashkimit Evropian në Luksemburg. Në përpjekje për arritjen e marrëveshjes, Franca dhe Gjermania dje kumtuan se kanë vendosur të pranojnë një të tretën prej 60.000 emigrantëve, të cilët gjatë dy viteve të ardhshme do të risistemojnë në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian, përderisa Polonia ka paralajmëruar se do të kujdeset për 200 persona. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan i dha mandat kryeministit Ahmet Davutoglu për të formuar qeverinë, raportojnë media turke. Me këtë fillon afati 45 ditësh në të cilën duhet të formohet kabineti qeveritar. Nëse gjatë këtij afati nuk formohet qeveria, kryeshteti do të vendosë për të organizuar zgjedhje të reja. Më shumë se një muaj kanë kaluar nga zgjedhjet parlamentare të mbajtura në Turqi më 7 qershor, në të cilën Partia e Drejtësisë së Zhvillimit për herë të parë humbi shumicën parlamentare. Kryeministri turk do të ketë takim me tre liderët e partive opozitare të rrethit të parë të negociatave për përbërje të qeverisë së koalicionit. Këto takime do të përfundojnë deri të mbërkurën e ardhshme, njofton burime nga kabineti kryeministit Davutoglu. Më shumë se 14 milion besimtarë kanë vizituar Mekën në 16 ditët e para të Ramazanit, çka është një rritje prej 20% në krahasim me vitin e kaluar. Këto numra u shpalosën në takimin e Komitetit Qendror të Haxhit në drejtimin e guvernatorit të Mekës, princit Khaled Al Faisal, shkruajnë mediat lokale. Gjatë takimit, princi Khaled analizoi edhe të arriturat e komitetit gjatë sezonit të umres dhe planet për 10 ditët e fundit të Ramazanit.
Sale Saqer, sekretari i komitetit, tha se më shumë se 650.000 automjete janë përfshirë në transportin e agjinve deri tani. Plani për këtë Ramazan përfshin transportin e 25 milion njerëzve për 30 ditë, tha ai. Në fund të këtij edicioni informativ, ju njoftojmë temperaturat për sot dhe për ditët në vijim. Teleshikues të respektuar, ishte e tëra kjo që kishim përgatitur për këtë edicion informativ qendror. Ju falemnderoj për vëmendjen, bashkë ju takoshim në edicionet e ardhshme informative. Një herë ju uroj, qëndroni me programet tona televizive.